Ilir Meta e shmangu sërish përgjigjen kur u pyet për pjesëmarrje në protestën e 6 dhjetorit. Pasi doli nga takimi 45 minutësh me Sali Berishën në Selim Blu, kryetari i Partisë së Lirisë dha këtë përgjigje të shkurtër. Gjithmonë dhjetorit kemi qenë faleminderit. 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 Shmangjen e pyetjes nëse do të dalë në protestën e 6 dhjetorit, Ilir Meta e bëri edhe kur u pyet nga gazetarët disa ditë më parë gjatë një vizite në panajirin e librit. Edhe pse në rrjetet sociale ka bërë disa herë thirrje për bashkimin e të rinjve që të reagojnë kundër qeverisë Rama. Sa kaq në këtë takim të radhës me Sali Berishën në selin e Partisë Demokratike, Meta mësohet se ka diskutuar edhe për procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për zgjedhjet lokale të 14 majit. Deri më tani janë 3 kandidatë të Partisë së Lirisë që janë regjistruar për të marrë pjesë në primaret që organizon Partia Demokratike.